Në Prishtinë, kryeqytetin e Kosovës janë ndërmarrë masa të ashpra të sigurisë, derisa ministrat e jashtëm të 5 vendeve të Ballkanit janë mbledhur që të diskutojnë integrimin ekonomik të tyre. Në këto bisedime ka marrë pjesë edhe komisioneri i zgjerimit të Bashkimit Evropian, Johannes Hahn. Në Tuzl, në veri të Bosnjës, punonjësit e pakënaqur kanë organizuar dy demonstrata. Rreth 200 persona kanë demonstruar para një gjykate, duke kërkuar dhënien fund të falimentimit të kompanive të tyre, që ata të mund të pensionohen apo të regjistrohen si të papunë. Ndërkohë punonjësit e një fabrike tjetër kanë protestuar se kontributet e tyre sociale nuk janë paguar që 14 vjet, ndërsa që 2 muaj nuk kanë marrë rroga. Në Kabul, një sulmues vetvrasës e ka hedhur në erë makinën e tij afër shtabit të policisë. Së paku 6 persona janë vrarë dhe mbi 30 të tjerë janë lënduar, përfshirë gra dhe fëmijë. Sulmi ka ndodhur derisa presidenti i Afganistanit Ashraf Ghani po qëndron për vizitë në SBA, ku ka kërkuar mos reduktimin e trupave amerikane deri në fund të këtij viti. Në Moskë, përkrahësit e liderit të vrarë të opozitës Boris Nemtsov e kanë riparuar memorialin afër urës ku u vra opozitari rus me 27 shkurt. Vandalet e kanë shkatruar shenjën që thotë se ura ku u vra ai quhet ura Nemtsovit, ndërsa janë shkruar edhe mesazhe ofenduese. Përkrahësit e tij kanë dërguar edhe lule dhe një portret të ri të njëjtit vend. Në Peshawar, në veri perëndim të Pakistanit, një projekt eksperimental ka filluar të prodhojë energji elektrike duke djegur fishekët të krijuar nga mbeturinat. Qëllimi nuk është vetëm të prodhohet energji elektrike, por edhe të reduktohet ndotja. Prej vitit 2010, Pakistani përballet me krizë serioze të energjisë elektrike. Ndoqet bllokun e lajmeve me video të Radios Evropa Lirë.